E vetëmja gjë që nuk më pëlqen për Amerikën janë njerëzit që më mungojnë, se të gjitha i ka. Një nga gjërat që na ka munguar gjithmonë në Amerikë përveç njerëzve, ka qenë ushqimi i mirë. Tani jemi duke eksperimentuar me një bukë të re që është me fiqe dhe me arra. Në Amerikë kam ardhë në 2018, kam ardhë gjatë verave, gjatë beharave, kam qenë shkollë. E pas shkollës kemi ardhë gjithmonë, kemi punuar në Amerikë për të bërë lekë të shkollës, kemi studuar në Bulgari. Edhe aty kam punuar në restorant, kjo ka qenë puna e parë që kam pas. Nga kjo punë, kur kam marrë në 2018 në për të shpëngullur për gjithmonë në Amerikë, aty pasaj duheshe punuar. Se ishte fillimi, ishte i vështirë, tu nuk isha familjar. Edhe puna e parë ka qenë në supermarkete, në restorante të ndryshme, kam bërë edhe kamarierë, kam bërë shumë puna të ndryshme, kam bërë edhe punë zyre. Aty të punë zyre dhe kuptova që si isha person që doja të rria, qëndroja ullur. Dhe sa që isha brenda aty në zyre, mendoja qa duhet bëjë diçka që unë e kam pasion, që unë e kam qef, kërkoja të bëja diçka. Po në ato kohë fillova kisha probleme me stomakun, buka që haja, që blija në supermarkete, nuk më dukeshe buke mirë, nuk ishte ajo që ne ishim mësuar në Shqipëri, se në Shqipëri gjithmonë kërkonim bukën ku ishte nga fermeri, gjërat e freskta. Gjithmonë gjërat e mira të freskta kemi pas mundësinë e tillë. Edhe duke kërkuar këtu e shifja që ishte e vështirë ta gjeje, por ndërkohë në Shqipëri xhaxha im ka dy fura buke. Edhe me këto dy fura buke që xhaxha i ka në Shqipëri, e marr telefon kushërin tim, ai më jep një recetë buke. Aty filloi bëj bukën e parë e kam pjekur pjesa që do të ishte sipër e poqja sprapti. Bukën e parë që kam pjekur. Edhe fillova lexoja libra si të kjo bukë që ne krijojmë këtu është sourdough bread ose bukë me brumë të ardhur ose me brumë të thartuar, ku gjithçka ndodh natyrale. Pjesa e fermentimit të bukës nuk ka asnjë lloj majaje industriale. Gjithçka është natyrale. Edhe këtë bukë doja të bëja. Më pas lexoja libra, studioja vetë mbi këtë gjë edhe kështu lindi pasioni. Më tepër për të gjetur diçka të shëndetshme për veten time. E vetmja gjë që nuk më pëlqen për Amerikën, domethënë për mua, është që janë njerëzit që më mungojnë, se të gjitha i ka. Procedura e përgatitjes së bukës neve na shkon 48 orë. Ne përdorim këtë sourdough starter ose këtë brumin e ardhur ose brumin e thartuar, që zakonisht nenat shqiptare dikur kur bënin bukë, linin një copë brumi nga buka dhe atë e përdornin për bukën e ardhshme, për të fermentuar. Edhe në kohët e sotshme quhet sourdough starter këtu ku jemi neve ose në Shqipëri kam dëgjuar që i thonë brumi thartuar ose me brumë të ardhur, disa e thonë bashmaja, edhe po që ideja është kjo që majaja është në ajër dhe tani në këto momente dhe kur krijohet kjo habitat ti mund ta përdorësh këtë për në procedurën e bukës. Në moment që ti e përdor që e mikson bashkë me ingredientet e tjera me përbërësit e tjera të bukës, fillon procesi fermentimit që zgjat 48 orë. Këto momente neve arritëm që këtë ëndër ta bënim realitet këtu në kemi gjetur një hapësirë, një culinary studio, një studio kulinarie, ku na mundëson që në mos të kryojmë një investim, sepse sa e kemi njësur, 2 muajt e parë, mos të kryojmë një investim shumë të madhë, po me një investim të vogël, ne mund të bëjmë të ndër realitet. Këta, ne përdorim pajisit e tyre, hapësirat e tyre, ne duam që përbërësit që ne gjejmë, mundësisht jenë local, t'jenë nga vëndet këtu dhe t'jenë nga më të mira. Edhe kjo e shëndrajnë që të vazhdojmë të përdorim sa më shumë produkte, të nëzirin sa më shumë produkte tila e të përdorim sa më shumë përbërës naturale dhe kështu. Një nga gjërat që na ka munguar gjithmonë në Amerikë përveç njerëzve, ka qenë ushqimi i mirë, për arsye se ne jemi rritur me ushqime të shëndetshme, duke gatuar pranë familjes, duke ngrënë gjëra që na kanë shijuar dhe na kanë pëlqyer në të njëjtën kohë, dhe kjo ishte një nga gjërat që na mungonte këtu në Amerikë. Dhe siç tha Rafaeli, ne kemi dashur gjithmonë të kemi një biznes bashkë dhe ku më mirë se sa
një produkt ushqimor që do na pëlqente dhe do na shijonte të dyve. Kështu pa ka shumë lindje ëndra për Flara Bakery. Ne kemi provuar disa herë produktet në shtëpi për kënaqësinë tonë, për familjarët ku na kanë ardhur, na kanë vizituar, i kanë komplimentuar dhe kanë qenë një shtysë shumë e madhe që ne ta vazhdonim këtë ëndër. Kështu që jemi shumë të lumtur që kemi patur dhe suportin e dikujt që vërtet mund t'i besojmë dhe që na thotë që vazhdoni përpara sepse kjo është ajo që duhet bëni. Dhe kështu lindi Flara Bakery, duke provuar disa produkte, 1-2-3 bukë, pasaj duke e shpëndar me shëqërin dhe kemi marrë komente pozitive. Vendosje për produktet ka qënë pak një proces që donë të research edhe kohën e saj, duheshin për kërkimet e dura. Ne mjeli që ne përdorim është shumë i mirë, është organik, është te për i lehtë edhe për stomakun dhe nuk të rëndonë. Për çdo lloj produkti që kemi përdorur, që kemi bërë fillimisht për veten tonë dhe pastaj që kemi nxjerrë në shitje. Bukët që kemi për momentin janë, kemi dy lloje bukësh që janë pas një ingredient tjetër të shtuar që do të thotë as ulli, as këto frutat e thata apo diçka tjetër që ne po eksperimentojmë për momentin. Njëra prej tyre ka pak më shumë fiber në përbërjen e saj që gjithashtu edhe ndihmon aparatin tretës. Dhe siç tham, ne duam që produktet tona të jenë të shishme, por edhe të shëndetshme për njerëzit që të kenë vlerat ushqimore. Plus buka është diçka që është konsum thuajse i përditshëm, kështu që ne duam të sigurohemi që gjithmonë ka vlerat e dhura edhe shijen që ne duam të përsjellim. Dhe për momentin tani jemi duke eksperimentuar me një bukë të re që është me fiqe dhe me arra, që është për mendimin tim është shumë e shishme dhe ajo është një shtim shumë i bukur i menus tonë. Dhe doja të thoja edhe faktin që fatmirësisht kemi mundësinë që thuajse çdo javë të eksperimentojmë me produkte të reja. Nëse shikojmë që një javë një produkt është shumë i suksesshëm, pas një jave tjetër apo dy e sjellim sërish në menu, duke parë gjithmonë edhe atë që i thot konsumatori, duke dëgjuar konsumatorin dhe preferencat e tij. Dhe jo përveç bukëve, duam të provojmë edhe gjëra të tjera. Ne kemi shitur në fillimet tona edhe baget, kemi shitur një tip lloje buke si sanduiç, që quhet ciabatta roll. Dhe ajo është shumë e mirë për si dhe fëmijët, për shembull, ku shkojnë në shkollë, për ta marrë me vete, për të bërë një tost të mirë që dhe të ngop, edhe të jetë i shishëm. Për momentin ne funksionojmë në rrjetet sociale në Instagram dhe Facebook, Flara Bakery, mund na kërkoni. Aty thuajse postojmë thuajse çdo ditë. Hedhim foto qoftë edhe nga produktet që jemi duke eksperimentuar, nga menuja e re, përpiqemi të jemi sa më aktiv, edhe të engage me our customers, të jemi duke folur, duke komunikuar me ta, duke pyetur që si janë produktet që marrim prej nesh dhe çdo gjë. Kështu që këto dy platforma janë vendet kryesore ku ne komunikojmë me klientët tanë. Pastaj porositë bëhen në një website tjetër, në një third party, nëse mund ta quajmë, që quhet Hot Plate, dhe aty bëjnë biznese shumë shefa në gjithë Amerikën, që kanë biznese po aq të vogla, ushqimi si ne. Vetëm ndiqni ëndrat edhe zemrën tuaj dhe sigurohuni që të keni pranë vetes njerëzit e duhur, sepse suksesi nuk arrit kur vetëm. Kështu që pa patur qoftë edhe një person apo dy të tjerë që vërtet e duan atë ëndër, po ajse aty është e kotë që të luftosh për diçka që mund tjetë e pa mundur. Unë kam qenë shumë e fatë që kam, dhe jam shumë e fatë që kam Rafaelin, bashkëshortin tim, që jemi duke ndërtuar të ëndër me shumë pasion dhe me shumë dashuri, po që shpesojmë që të nabashkojnë dhe shumë njerës të tjere dhe mund të shpëndaj misionin tonë në një grupë akoma më të gjerë.